ascoltando Gaggiano Sera. Sot në bel mondo ju premtoj një udhtim pas në kohë. Do të përjetojmë pushime prej Sultani. Arsyeja, sepse jemi në Antalya dhe fal Globus Travel, do të përjetojmë një pushim ideal. Jemi në vendin më ekskluziv të kësaj zone, në Titanic Mardan Palace. Ekskluziviteti pushimeve ideale të Globus Travel. I pozicionuar në brigjet e Rivierës Turke, Titanic Mardan Palace është një prej rezorteve all-inclusive më luksoze të Mesteut. Hoteli gjendet 20 minuta nga aeroporti ndërkombëtar i Antalyas, me një total prej 548 dhomash dhe suitash, ndërsa është dizajnuar në përputhje me standardet e luksit. Secila dhomë me pamje të mrekullueshme të natyrës ose arkitekturës spektakolare të hotelit. Titanic është lider në botën e hotelerisë, me prezencë në disa pika të ndryshme turistike, duke u listuar për ekselencën e shërbimit. Prej disa vitesh, ata kanë zgjedhur të bashkëpunojnë me liderin e operatorëve të turizmit, Globus Travel. Duke u frymzuar dhe reflektuar arkitekturën monumentale të qytetit të Stambollit, arkitektura e hotelit të lë pa frymë. E gjitha kjo për t'u admiruar, teksa ngjet shkallët dhe të shfaqen parasyve figurat e sultanëve të pozicionuara në formë statuje përgjatë shatërvanit më të madh në rajon. Me tavanin prej xhami dhe shandanët që varen gjithandej në mjedis, nuk të mbetet asgjë, veçse të të shkëlqejnë syt nga emocionet. Të ndodh vetiu një zhvendosje në kohë ku imagjinon sarajet e një sultani, madhështin dhe luksin që jeton çdo ditë. E po, të paktën disa javë, edhe mundesh të zhytesh në këtë mrekulli. Hello Belmondo, my name is Hanna Prohorchik. Përshëndetje miqtë të Belmondos, unë jam Hanna, mikpritëse e pushuesve. Ju jap mirëseardhje në Titanic Mardan Palace. Këtu do të gjeni pushimin ideal, kombinuar me luksin dhe rehatin. Jemi shumë të lumtur të mirëpresim pushues nga Shqipëria mike. Në hol është vetëm fillimi një rrugë që të fton të zbulosh çfarë magjie të pret brenda kësaj madhështie. Detajet në gdhendje, elementet zbukurues të arredimit në gold, e bëjnë këtë ambient vezullues. E sigurisht, për ta shijuar të gjithën në mënyrën më të mirë të mundshme, mikpritja nuk vjen vetëm me fjalë të ngrohta, por edhe me ëmbëlsira, shampanjë dhe pije ekskluzive. Gjani, mirë se erdhët në hotelin Titanic Mardan Palace. Si jeni? Orhan Bey, faleminderit shumë për këtë mikpritje. Është një mirëseardhje e cila duket ka në qasje jo vetëm traditën turke, por mbi të gjitha atë privilegj luksos të cilin e ofron vetëm Titanic Mardan Palace. So it is really nice to host. Është kënaqësi që keni ardhur këtu nga Shqipëria.
Absolutisht, unë jam I bindur që ne do të kemi të gjithë mundësinë për të parë një rrugëtim ndryshe, një rrugëtim që ka të bëjë me lifestyle-in, me mënyrën e mikpritjes, që sigurisht partneri ynë Globus Travel gjithmonë ka në vëmendje për të gjithë klientët dhe miqtë e tyre, por kam përshtypjen që këtu kemi të bëjë me një histori pak më të gjerë se sa të qëndruarit dhe thjesht të pushuarit. Ka një histori shumë të veçantë ky hotel dhe mbi të gjitha arkitektura dhe filozofia e shërbimit tuaj është po aq e veçantë. So we have three parts in this hotel. Ky hotel përbëhet nga tri pjesë. Një nga pjesët është kjo në të cilën po qëndrojmë tani dhe quhet lobi Dolmabahçes. Ky lobë është ndërtuar sipas stilit të pallatit të Dolmabahçes të Bosforit. Dizajni është marrë nga Stambolli dhe janë përdorur 25 kg arë për ndërtimin e tavanit. Aktualisht ne jemi poshtë 25 kg arë. Gjithashtu hoteli përbëhet nga dy krah. Njëri prej krahëve përfaqëson pjesën aziatike dhe tjetri atë evropiane. Fantastike. Krahu evropian është shumë I qetë dhe dhomat kanë mobilim dhe dizajn të një lloji të ndryshëm. Në atë aziatik gjejmë stilin klasik otoman dhe në mes të dy krahëve gjendet një pishinë tepër e madhe prej 16.000 metra katror që simbolizon ngushticën e Bosforit, si dhe kullën Maiden të Stambollit. Ja. Në të gjendet një mori restorantesh dhe jam I bindur që do të ngjiteni lart në kull e do të filmoni pamjen e mrekullueshme prej andej. Kur ky hotel u ndërtua para 25 vitesh, nuk I ngjante një resorti apo hoteli familjar, por pas rinovimit që ju bë, u përpoqëm të jepnim një sfond të ngrohtë familjar. Në ditët e sotme, ky është ndër hotelet më të mira që kemi. Në anën e plazhit do të gjeni klubin e fëmijëve me një madhësi prej 1000 metër katror dhe plazhin e bukur Mykonos. Jam I sigur që ju do t'a shikoni vetë. Aty do të përjetoni qetësinë që karakterizon të vend. Disa njerëz preferojnë luksin e hotelit, por disa të tjerë preferojnë qetësinë. Është shumë e veçantë gjeografia që keni dashur të jepni me anë të këtij lloji akomodimi, po ashtu dhe ndërthurja mes shërbimeve. Kemi pjesën luksoze nga periudha osmane e deri tek ajo më europiane, mbase edhe me fqinjet përreth, përcjell atë mesdheon, pjesën mediterane edhe të detit, edhe gjithçka përfshihet. Di që një nga pikat e forta tuaja është po ashtu pjesa e restorantit, është restoracioni me një kuzhinë fantastike turke, por edhe ndërkombëtare apo jo? Actually, we have totally 8 a la carte restaurants here. Mund të gjeni 8 lloje restorantesh a la carte te ne. Nëse I krahasojmë restorantet të tjera konkurrente në këtë rajon apo vende të tjera në botë, kemi një larmishmëri të menus a la carte. Një prej këtyre restoranteve servir biftekun më të mirë që mund të gjendet. Besoj se e keni provuar biftekun aty. Përveç këtij, kemi restorante të tjera që qëndrojnë hapur 24 orë, që gjithashtu përmbajnë menu a la carte, e cila shërbehet edhe në dhomë. Është opsioni më I mirë që kemi në rast se krahasohemi me të tjerët. Po ashtu është dhe një restorant me menu aziatike me dy shefa kuzhine nga Kina, si dhe shefa japonez që përgatisin sushi shumë të mirë. Kemi restorantin indian me një stil të veçantë në të cilin vizitoron ushqimi me shije pikante. Evropianët I shijojnë këto ushqime dhe preferojnë më shumë të shkojnë aty. Edhe turqit e pëlqejnë shumë ushqimin pikant indian. Besoj se edhe shqiptarët pëlqejnë të hanë këtë lloj ushqimi. Nuk mund të rri pa përmendur që edhe shefin e kemi nga India. Kemi edhe një vend tjetër që quhet Sheshi Nevizade, ku gjatë spektaklit me muzik live, njerëzit mund të ndërkohin sipas një menuje të përzgjedhur të kuzhinave të ndryshme, si ajo italiane, turke dhe greke. Ky kombinim bën të mundur që njerëzit të shijojnë ushqimin pa rezervim e falas në tingujt e muzikës në sfond. Me qënë se jemi tek pjesa e animimit, tek muzika dhe të qëndrimi në harmoni për orët e vona, besoj se kalendari eventeve tue është shumë I larmishëm. Shkon nga Lara Fabian deri tek artist turq MNZ. Apo jo, një zgjedhje kjo ekskluzive elitare. Actually, resort... Këtu në resort filloj me mikpritjen e ngrohtë, dhomë komode duke ofruar ushqimin, produktet si edhe shërbimi më të mirë, pa lënë mënjan dhe argëtimin. Njerëzit vinë për të kaluar 10 ditë të paharrueshme brenda në hotel. Ja përse ashtu siç ju thash edhe më përpara. Në gjithë këto vite eksperiencë ne kemi zhvilluar aktivitetet margëtuese me këngëtarët MNZ. Për shembull, dikur e hapëm sezonin me Lara Fabian dhe do të vazhdojmë kështu duke ftuar këngëtarë të tjerë nga e gjithë bota. Për momentin kemi kontaktuar disa prej tyre. Pjesë e shfaqjeve tona janë jo vetëm këngëtarët tanë nga Turqia, por edhe këngëtarë rusë të cilët janë të famshëm në Rusi. Është gjë e detajuar dhe kam përshtypjen që kjo lidhje shërbimesh bëhet edhe më ideale sidomos për familje, apo s'është kështu?
Yes, you're right, Gianni. Po, keni të drejtë, Gianni. Ky është një vend për familjar dhe nga eksperjenca jone gjatë, kemi kuptuar që të gjithë mysafirët ta ankthehen gjithmonë me përshtypjet më të mira. Zakonisht në Antalya klubet e fëmijëve ndodhen larg plazhit, ndërsa ne kemi ndërtuar në plazh. Edhe akuaparku ne kemi ndërtuar në plazh. E teksa jeni në plazh në shoqërinë e familjes apo ndonjë miku, mund t'i lini fëmijët në klub apo në park dhe mund të shihoni plazhin. Për shembull, nëse vini me fëmijët, mund të përdorni këndet e lojrave dhe produktet ushqimore të kompanisë HIP. Punojësit tani ndihmojnë familjet me fëmijë. Në rast se fëmijët janë disa muajsh, si 2 muajsh apo 3 muajsh, mjafton që familjet të flasin me punojësit që të marrin informacionin për ushqimin apo për çdo gjë tjetër që dëshirojnë. Punojësit mund të shërbejnë familjeve ushqime në dhomë. Gjithashtu ofrojmë njerëzve gjëra ekstra. Ne zotërojmë rreth 1000 produkte me qëllim që të përmbushim kërkesat e tyre. Dhe një aspekt tjetër e lidhur edhe me këtë lloj kërkese janë edhe ato çiftet e reja, të cilat vinë në muajin e mjaltit, mund të gjejnë privatësinë e tyre jo vetëm në ambientet e brendshme por rreth pishinave, por edhe tek pjesa e detit. Aty ka disa kabana shumë interesante që bëjnë këtë lidhjen me rërën e bardhë, me detin fantastik të Mesdheut dhe po ashtu shërbimin ekselent që ju keni. Pra, është një folezë edhe për çiftet e reja apo jo? So also if I'm going. Nëse do të martohem përsëri, ky është vendi ku do të vija për muajin e mjaltit. Kemi suita me hapësira të bollshme që i quajmë suita deluxe. Shërbimi që u ofrojmë çifteve gjatë muajit të mjaltit është se ata mund të komunikojnë me punojësit e hotelit për t'i bërë një surprizë bashkëshortit apo bashkëshortes. Ne mund të realizojmë një gamë të gjerë surprizash. Është ajo atmosfera e duhur që the beach is. Plazhi është si në ishujt Maldive. Njerëzit i postojnë fotot në Instagram sikur të jenë në këto ishuj. Aq të ngjashëm janë këto plazhe. Po ashtu edhe kabanat. Këtu ne bëjmë ulje çmimesh, pra ne bëjmë të pamundurun që çiftet të ndjehen të lumtur. Jeta e natës është fantastike. Kështu për shembull, klubi i plazhit Mykonos është i mrekullueshëm për sa i përket aktiviteteve që ofron gjatë mbrëmjeve. Kemi klube nate edhe brenda në hotel, si ai i Monkit, i cili është klubi më i mirë në Antalya. Në fakt, partnershipi mes Globus Travel dhe Titanic në gjithë zonat ku ndodhet në Antalya, por po ashtu dhe në Bodrum, është i hershëm dhe di që janë të shumë të ata klientë besnik të Globus Travel që preferojnë të vinë pikërisht dhe të marrin këtë ekskluzivitet të shërbimit tuaj. Jam i bindur që do t'i mirëprisni shqiptarët edhe këtu në Titanic Mardan Palace. So, we have a very long relationship. Kemi një marrëdhënie dhe partneritet të gjatë me Globus Travel në Shqipëri dhe kemi pasur shumë mysafirë shqiptar në zinxhirin e hoteleve të Titanic që ndodhen në Bodrum, Antalya, ndoshta edhe në Gjermani. Kam përshtypjen që shumë shqiptarë shkojnë dhe atje. Ne e njohim njëri tjetrin. Kultura turke dhe ajo shqiptare është pothuajse e njëjtë. Vërtet. Vetëm gjuha është e ndryshme. Dëgjojmë pak a shumë të njëjtën muzikë. Disa këngëtarë turqë janë të njohur dhe në Shqipëri. Madje unë njoh disa këngëtarë shqiptarë që ndodhen këtu dhe kemi marrëdhënie kulturore të mirë mes nesh. Që t'i bëjmë mysafirët shqiptarë të ndjehen mirë në Titanic Mardan Palace, jemi gati t'u shërbejmë dhe t'i mirëpresim sa më mirë. Si menaxheri i hotelit Titanic Mardan Palace, ju falenderoj jashtë mase që erdhët këtu. Thank you so much. Të shëkullar. Dhoma Premium është njëra prej tyre që të ofron një pamje qetësuese, një ndërthurje ngjyrash të ëmbla dhe plot jetë në arredimin e brendshëm. Me një sipërfaqe 45 metra katror, një shtrat divan, një krevat dopjo dhe dy tek, një televizor LED dhe minibari ku shijon pije të ndryshme. Në dispozicion në banjon private janë dushi dhe vaska. Le të shohim ku do të pushoj Gianni në këto ditë pushimi në resort, nën kujdesin e Globus Travel.
duket gjithçka fantastike, le ta zbulojmë së bashku. Kam përshtypjen që është një rrugtim I cili jo vetëm do të na frymëzoj, por mbi të gjitha do të na japë mundësinë për të përjetuar një pushim sa ideal aq edhe të veçantë. Pa dyshim, ky është një kontekst I privilegjuar sepse kanë dashur të sillin me anë të gjithçka e kanë bërë pikërisht me akomodimin në forma të ndryshme. Ne këtu kemi një vilë që karakterizohet nga I njëjti stil, është periudha e perandorisë osmane, e cila ka qenë edhe më brillantja pikërisht për këtë lloj dizajni. Ka të gjitha ato detajet e luksit që lidhen shumë mirë me atë çka është edhe fryma dhe filozofia e një resorti të veçantë, sikundër është edhe Titanic. Por kam përshtypjen që këtu ka shumë gjëra për zbuluar. Nëse ky është holli, I cili jep mirëseardhjen dhe ka gjithë akomodimin për një familje, por pse jo, edhe dy familje, këtu mund të qëndrojmë për gjatë gjithë kohës, sepse hapësira është e majme, si që mund ta vëreni, ka të gjitha detajet për një rehati që shkojnë nga ekrani televizorit, tek çdo detaj tjetër për të shoqëruar në ato momentet e znekut me të ëmbla dhe jo vetëm, kemi edhe fruta me sasho, është e ndarë në situata të ndryshme. Nga kjo pjesë kemi akomodimin për të ngrënë diçka si familje, duke qenë se është edhe pjesa e kuzhinës, aty mund të përgatitë diçka, sidomos për fëmijët e vegjël, dhe e di që shumë familje dëshirojnë që me fëmijët e tyre të vegjël mos t'ia ndryshojnë dietën, ndonse këtu kuzhina është e personalizuar dhe për ata, dhe mund të keni kërkesa specifike sipas shijes, dhe pse jo, mënyrës së zakonit të të ushqyerit të fëmijëve tuaj. Megjithatë, këtu kemi mundësi që në vakte të ndryshme, jo vetëm të telefonojmë dhe të na sillin atë çka dëshirojmë, por mbi të gjitha kemi mundësinë për të përgatitur diçka të shpejtë. Një banak do të bëj atë lidhje nga pjesa e kuzhinës intime me pjesën e qëndrimit këtu për konsumimin e vakteve, dhe jo vetëm, nëse dëshirojmë të shijojmë natyrën, kemi një sofa sigurisht dhe I në atë stili veçantë I periudhës osmane me këto materiale që janë jo vetëm komode, por mbi të gjitha japin mundësinë për një përkëdhelje sepse kemi të bëjmë me mëndafshin dhe me ato figurat tipike relaksuese që karakterizojnë këtë lloj tonalitetesh. Kishte pjesa e mirëseardhjes, por kam përshtypjen që do t'ju surprizoj tani sepse në dhomat e gjumit kemi detaje shumë të çmuara, cilat janë I japim një sy. Çfarë ju thash, kam përshtypjen se këtu do të ndjeheni njësoj si në pallatin e sultanit. Do mund të përjetoni jo vetëm një pushim elitar, por mbi të gjitha të lloj rehati edhe komoditeti tipike e tyre. Sigurisht që dhe ndërtuesit dhe konceptuesit e Titanic Mardam Palace kanë dashur të sillin këtë pallat në gjithçka ka të bëjë pikërisht me akomodimin, sepse materialet të cilat kanë përdorur jo vetëm që lidhen shumë mirë me njëra tjetrën për të risjell frymën e aso kohe, por mbi të gjitha kemi materiale të përzgjedhura të pëlhurave të ndryshme, të cilat kanë edhe një filozofi shumë të detajuar të shëndetit dhe të rehatis, sepse jastëkët, çerçafët dhe gjithçka ka të bëjë me shtrimin janë shumë mirë të studiuara dhe kanë në forma të ndryshme për t'ju përshtatur rehatis të çdo individi. Ndërkohë shikoni, pjesa e kokës së shtratit na risjell edhe një herë në vëmendje atë periudhë të çmuar me këto detaje ornamente tipike orientale të asaj kohe, nuk mungon edhe loja e dritës, magjia që krijohet pikërisht në intimitet, në një zonë si kjo, bëhet fjalë për dhomën e gjumit, dhe po ashtu një dritare tipike e pallateve që jemi mësuar të shohim pse jo edhe në telenovelat tona të dashura në Klan Plus dhe Klan po ashtu, nuk mungon detaj I çmuar I floririt, I cili nuk është vetëm prezent në këtë dhomë, por mbi të gjitha është edhe në tualete. Ka detaje shumë të çmuara në art të vërtetë. Çfarë janë ato? I shohim. Rivjen e gjithë kjo atmosferë me këto linja që karakterizojnë pikërisht dritaret, kanë dashur të sjellin një dritare, një lloj hapësire, kjo e ndërthurë shumë mirë jo vetëm me materialet e çmuara të mermerit, të cilësisë së parë, por edhe të këto detajeve të rubinetit. Janë të lara me flori dhe sigurisht që na japin një mundësi
ndryshe një mundësi të çmuar për të përjetuar çdo moment, qoftë edhe ajo e higjienës personale dhe pse jo të relaksit, sepse këtu kemi një vask me hidromasazh, po ashtu dhe kabinat për pjesën e tualetit, WC-s dhe dushit. Kjo është një nga tualetet për pikërisht për këtë dhomë, megjithatë ekziston edhe një tualet tjetër i cili ka dhe materiale siç e vëreni më të çmuara, sepse i gjithë lavamani është pikërisht i art dhe kanë dashur të risjellin në vëmendje atë pjesë të hamamit, që është një nga le të themi mundësitë më të bukura, më të mira dhe më të veçanta për të relaksuar dhe pse jo për të marrë me bukurinë personale. Në këto 200 metra katror, zë një vënd të rëndësishëm, sigurisht dhe këndi dedikuar fëmive, apo një qifti miqsh, apo shokësh, si kundër është edhe në këtë dhomë, kemi dy shtretër single, si shmund të vini re, me gjitha të nuk mungojnë detajet për të risjell pikërisht të gjithë frymën e këti stili që mbizotron pikërisht në këto vila ekskluzive. Të njëjtat materiale, të njëjtat teknika që japin rehati edhe një qasje luksoze, tetë të veçantë për të bërë qëndrimin këtu sa më të dashur dhe sa më unik. Nuk mungon asgjë përse i përket shërbimeve, madje kjo është e pasuruar edhe nga perdet dhe gjithçka ka të bëjë pikërisht me atë mbështjelljen, le të themi, për të krijuar atmosferën e duhur. Kemi një letër muri e cila është shumë e veçantë, po ashtu edhe veshje që na risjellin në vëmendje pikërisht ato pallatet e sultanit. Jo vetëm, një kënd tjetër shumë i veçantë është për atë momentin e leximit mbas ose të qëndruarit pse jo me një laptop apo diçka në privatësi me një pamje fantastike. Pamja këtu është shumë e veçantë, arsyen do ta kuptoni pas pak. Më duhet të shkoj me 5 hapa drejt relaksit dhe pse jo marrjes së diellit pikërisht i cili këtu në Antalya nuk kursehet asnjëherë. Më ndiqni, kam përshtypjen se do t'ju pëlqej shumë edhe kjo pjesë. Nuk është e fundit, megjithatë do të zbulojmë dal nga dal veçanti dhe mbi të gjitha pushimin ideal, karakterizuar sigurisht nga partneri ynë më besnik që është e Globus Travel. Çfarë ju thash? A nuk është e mrekullueshme? Dhe është vetëm një hap larg dhe mbi të gjitha është në dispozicionin tonë. Kjo pishin është në dispozicionin e familjes, është personale pikërisht për këtë pjesë të vilës, por sigurisht që çdo vilë këtu përreth ka pishinat e tyre, sikundër e ka edhe kjo vilë. Ajo çka është me vëmendje të rëndësishme është kapaciteti. Siç mund ta vini re, është goxha e konsiderueshme nëpër masa, thellësia e të cilës shkon deri në 140 cm, kjo për të qenë sa më praktike edhe për fëmijët, sigurisht ato janë të mbrojtur jo vetëm nga prindrit apo më të rriturit, por edhe nga një shpëtues jete, zyrtar pikërisht i resortit, shohim këtu dhe këndin e tij. Tani është mëngjes, është shumë herët, po bëhen gati për të dalë dhe për të përjetuar pikërisht këtë lloj qëndrimi. Megjithatë, ky qëndrim bëhet edhe më i dashur fal shezlonave, sepse këtu kemi një kapacitet të gjerë të shezlonave. Në çdo moment pishina është në dispozicionin ton, po ashtu ka dhe një dush të personalizuar për të bërë atë, le të themi, daljen nga pishina dhe pse jo, akomodimin dhe rehatimin në barin qendror. Siç e vëreni, ka një bar i cili është i hapur gjatë gjithë ditës deri në mbrëmjet e vona për të shijuar një drink dhe pse jo për të socializuar edhe me fqinjët. Më kujton pak ato pushimet në komunitet, por ajo çka është edhe më e dashura është privatësia, sepse pavarësisht se këtu ndodhemi në bllokun e vilave, të gjithë kanë privatësinë e tyre. Bizotron qetësia, relaksi, deti sigurisht që është fare pran, pak metra në ndaj nga deti, megjithatë familjet mund të përzgjedhin të përjetojnë momente të ndryshme sipas dëshirës, kënaqësisë dhe veçantisë. Pam një akomodim të veçantë, megjithatë Globus Travel ka menduar për akomodime edhe të tjera. Cilat janë dhomat që karakterizojnë këtë resort, do t'i ndiqni tani.
Family Room duket që nga përcaktimi që është dedikuar më shumë prezencës e familjarve. E pozicionuar në pjesën europiane të hotelit, ndjek të njëjtat linja luksoze të arredimit dhe komoditetit, por me karakter europian. Jo vetëm këtu, por në të gjitha dhomat e hotelit, do të gjeni telefon, një skrivani, televizor, internet, mjetet në tualet për shërbimet e bukurisë dhe mundësi për të hyrë në dhomë në privatësi të plotë. Të gjitha të përfshira në paketën fillestare të pagesës për qëndrimin tuaj këtu. Është quajtur Deluxe Queen Room dhe ndodhet në pjesën aziatike të hotelit. Dhoma e mbretëreshës, si një pjesë e mirë e mjediseve në resort me një sipërfaqe 61 metër katror, i bën homazh elegancës së një të shkuare glamoroze në pikpamjen arkitektonike. Ndërthurje e frymëzimit që vjen nga shkëlqimi dhe madhështia e krijimeve perandorake, me një ndërthurje të luksit modern. Me divanet madhështore, të veshur me kashmir, nuk mund të mos ndihesh për pak mbretëresh. Të njëjtën ndjesi të jep qëndrimin në dhomat e hotelit. Sa i takon hapësirës private të banjos, keni një të tillë spa. Një pushim i mirë sigurisht që nuk mund të kuptohet pa një shlodhje, jo vetëm të trupit, por edhe mendjes. Dhe kjo mund të ndodhë në një balancë perfekte në ambientet e spas që në Titanic Mardam Palace është sigurisht momenti i zhvendosjes mendore dhe fizike. Aty ku mund të jetosh çlodhjen me terapi unike, masazhet dhe trajtimet e bukurisë me produkte elitare, zona relaksi, banjo turke, aroma dhe ndjesiri për të rritëse. Të pushosh dhe të mos bësh blerje e pa konceptueshme për pushuesit. Në brendësitë e Titanic Mardam Palace mund ta bësh këtë, madje pa shumë mund, sepse nuk të duhet as pak të dalësh nga ambientet e pushimit. Pikërisht aty, gjen shëtitoren e famshme të shoppingut me një larmi dyqanesh të cilat nuk mund t'i admirosh vetëm nga vitrinat. Sigurisht që të ndimi është i madhë për të blerë gjithçka sipas shijes dhe dëshirës, nga produktet e luksit tek gjithçka tjetër, që mund të jetë edhe një nevojë për ju gjatë ditëve të pushimit. Ja tek kemi dalë në këtë pjesë të hollit e cila ndan një arkitekturë dhe një filozofi shërbimi të veçantë. Jemi pak a shumë në zonën e Bosforit, sepse kemi dashur dhe një herë të përmendim atë çka është realiteti në Stamboll për ta sjellë pikërisht në filozofinë e shërbimit dhe dizajnit po ashtu të këtij resorti. Donse kjo mund të quhet zona e Bosforit, në anën time të majt kemi anën e Anadolit, disima orientale, jo vetëm e përkthyer në dhoma dhe në çdo detaj të tyre, por mbi të gjitha në filozofinë edhe të shërbimit. Ndërkohë nga ana tjetër, në të djathtën time, kemi anën disi më europiane dhe sigurisht dhomat dhe shërbimi mbeten në trajta disi më europiane, por gjithmonë me të njëjtën ekselencë shërbimi. Dhe duke qenë se jemi këtu në këtë pjesë të Bosforit, na pëlqen jo vetëm të shijojmë të pishin, e cila mund të konsiderohet pa dyshim një nga më të mëdhajt, jo vetëm në këtë rajon të Antalës, por të gjithë Europës. Ka një shtrirje shumë të madhe, për rreth saj ka shërbime të ndryshme, vjen re shezlonet në dizajn dhe në një pastërti perfekte, por jo vetëm aktivitetet e ujit vijnë dal nga dal duke u zhvilluar, dhe jo vetëm që mbeten për të gjithë familjen, por mbi gjitha ne hapim mundësinë për të marrë rrezet e diellit në formën më të mirë të mundshme. Nga dy anët kemi ambiente të cilat kanë një pishinë të personalizuar, sepse nga këto balkone këtu apo këto taraca, varet nga tipologjia e këtyre suitave,
të gjithë kanë akses, pra banorët e këtyre suiteve kanë akses tek pishinat disi më private. Dhe po ashtu nuk mungojnë edhe shërbimet, nëse kemi shumë vap apo duam të shijojmë një drink, mund ta bëjmë me anë të vajzave shumë interesante, me këto patina të cilat në pak minuta sjellin një pije freskuese apo gjithçka ne dëshirojmë. A është perfekte? Titanic Mardan Palace sigurisht që shquhet jo vetëm për arkitekturën dhe dizajnin, por mbi të gjitha për rrisinë që ka sjell pikërisht në fushën e arkitekturës. Një nga pjesët më të rëndësishme dhe më karakteristike ka të bëjë jo vetëm me historinë, por edhe me dizajnin dhe me privilegjin që dëshiron të japi të gjithë pushuesve. Këtu ndodhemi në një urë e cila jo vetëm dominon të gjithë këtë hapësirë, është mbizotruese, por mbi të gjitha e ndjen që është dhe mbretëresha e kësaj zone. Historia e së cilës është shumë interesante. Duhet të shkojmë shekuj më tutje për të njohur me një sultan i cili dëshironte që pikërisht nga Leonardo da Vinci të kishte një vepër të tillë. Dhe Leonardo vjen sigurisht në Turqinë asaj kohe, projekton këto urë, mirë po sultanit nuk i pëlqen shumë, sepse mendonte se Michelangelo me urat e ti ishte më i zotë. Pas disa shekush, është titullari pikërisht i Merdan Palace, i cili ka rizbuluar këtë projekt dhe ka sjell atë, jo në Stamboll, por kësa here ka dashur pikërisht të sjell këtu, në Merdan Palace, në Titanic, duke sjell në formën originale, sepse çdo detaj, çdo skic, është e njëjtë me atë që projektuesi ka bërë shumë shekuj më përpara. Është diku tek 24 metra, pra nga një anë tek tjetra, mund themi që është ura e re e Bosforit këtu, sepse lidh pikërisht këto dy anë, dhe jo vetëm, ka edhe një shtrirje dhe një lloj gjeografie të cilën mund ta vërejmë, që jo vetëm e bën të dashur, por na jep mundësinë edhe ta shijojmë ambientin nga një pikpamje tjetër. Në fakt pikpamjet këtu janë të shumta, do të zbulojmë edhe shumë të tjera. Çdo hap të kësa përshkojmë këtë ambient mbetet unik në llojin e tij. Jo vetëm që surprizohemi nga gjithë kjo bukuri, por mbi të gjitha na jep mundësinë që të jemi në të njëjtin moment në vende të ndryshme. Në fakt, arreduesit dhe konceptuesit të këtij resorti kanë dashur të sjellin një copës të Stambollit, të asaj çka është edhe kultura, tradita dhe historia e një populli që ka bërë sigurisht historinë. Histori të cilën në këtë resort e bëjnë me anë të akomodimit, rehatis dhe pikërisht gjithçka ka të bëjë me akomodimin e duhur, me atë çka është më e duhura dhe më e bukura për çdo pushues. Për të na sjellë disi shijen e Stambollit, kanë menduar që këtë pishinë të madhe të ndajnë nga një ambient dhe një vepër arkitektonike shumë e dashur për Stambollin. Është Kish Kulesi, pikërisht kjo kull, është një lloj, le të themi, rindërtimi, rikonceptimi i të njëjtës gjë që ndodhet pikërisht në Stamboll, por e kanë sjellë këtu në përmasa shumë më të mëdha. Përmasa të cilat na japin mundësinë që në brendësitë kemi ambiente të ndryshme që shkojnë nga ato të barit dhe në restorante të dedikuara a la carte. Cilat janë restorantet, zbulojni dhe ju. Ushqimi përpara se të jetë një nevojë është një prej momenteve më sublime në jetën tonë. Shija është ajo që të ndryshon edhe perceptimin për çastin që po jeton. Kur je në Titanic Mardan Resort, kjo është e natyrshme. Lërmia e kuzhinës të shpije në vende të ndryshme, në të gjitha restorantet a la carte të hotelit. Siç ndodh në restorantin indian, aty ku umi larmin e ngjyrave dhe formave në gatim, zhvendosesh menjëherë në atmosferën e kulturës vendase, e cila vjen edhe në mënyrën se si është arreduar mjedisi i restorantit. Ndërsa përpak shije tipike kineze, restoranti i dedikuar e sjell të gjithën.
Një prej hapësirave të tjera të dedikuara të kulinarisë është edhe Steak House. Për të gjithë ata që preferojnë mishin në të gjitha mënyrat dhe format e gatimit, e shijojnë këtu. Produktet e mishit vijnë të ofruara nga kultura të ndryshme për t'u përshtatur shijeve dhe kënaqësisë së pushuesve. Ata të cilët nuk duan të kushtozohen nga oraret e shërbimit dhe ushqimit, e kanë luksin të bëjnë zgjedhjen e tyre. Kjo, sepse në dispozicionin e tyre është restoranti 24 orësh. Në këtë hark kohor, ata mund të zgjedhin të konsumojnë pjatat e tyre të preferuara ku në pak minuta shefat përgatisin porosinë e zgjedhur. Mund të shfrytëzoni kohën në dobin dhe zgjedhjet tuaja përgjatë 24 orëshit të qëndrimit dhe mund të ushqeheni sipas dëshirës dhe orarit që doni. Oh, thank you. Thank you. Fantastik. Të surprizojnë në çdo moment, janë shumë vëmendshëm, mbase vuri re që unë po vuaj pak të pjesën e diellit, mirë po kam një mision tjetër, më duhet të përshkruaj gjithçka ka të bëjë me komoditetin, me risinë e këtij resorti dhe mbi të gjitha ekskluziviteti që na jep Globus Travel. Gëzuar. Nëse kohën buz pishinës dëshironi të shpenzoni në një formë tjetër, disi më private, me partnerën tuaj, apo në familje, edhe pse jo, në një grupë shoqërie, sigurisht që mund të bëni këtu me anë të këtyre kabanave, të cilat kanë një akomodim shumë të rehatshëm, gjasojnë me shezlonat, por po ashtu edhe me ato shtretet shumë komod, i cili të japin mundësi jo vetëm që të merë një rezet e djelit, por pse jo, të shioni duke u freskuar me ndonjë lëngë frutash, me anë të frigoriferit të personalizuar për këtë kënd, shezloni po ashtu buz pishine ju mirë pret për të bërë çdo lloj zhytje që ju pëlqen. Kështu që, pse jo, mund të jetë një alternativë e bukur jo. Dhe pas kësaj shëtitje shumë veçan, ka ardhur dhe momenti i drekës dhe kam përshtypjen që këtu përzgjedhjet janë të shumta. Mirë po, unë do ta nis këtë drekë nga një kontekst shumë i dashur, sepse jemi të zhytur në natyrë, mbi të gjitha po përkëdhelemi nga kjo pishinë që ne pam, dhe shija po ashtu kam përshtypjen që do të jetë në formën maksimale. Këtu është Main Restaurant, pra restoranti më i madh i cili jep edhe mirëseardhjen dhe ndan në ambiente të ndryshme të gjitha shijet ndërkombëtare. Karakterizohet nga shije të ndryshme, mund të përzgjedhim jo vetëm një menu të larmishëm, por mbi të gjitha një akomodim në forma të ndryshme. Mirë po, duke qenë se është natyrë dhe ka diell, unë do doja të përqafohesha edhe gjatë kësaj dreke nga dielli dhe mbi të gjitha nga mikpritja tipike turke. Po shkoj të ulem këtu. Duhet thënë se shërbimi këtu është fantastik, i menjëhershëm, është kam përshtypjen një nga pikat më të forta që ky resort ka. Të shëgjuler. Italian. Ciao, këtë shekële. Një verë italiane, një përzgjedhje shumë e veçantë. Ka një shije shumë të mirë, është cilësore. Sigurisht që etiketat këtu janë të larmishme. Varojnë nga ato vendase turke, tek italianet, por po ashtu edhe francezët. Merhaba, ben Titanic Mardan Palas. Përshëndetje Belmondo, unë jam shef Murat. Mirë se erdhët në Main Restaurant. Tu pregatisim çdo vakt me shumë përkushtim dhe një menu të larmishme e cila shkon nga kuzhina vendase e deri tek ajo ndërkombëtare. Menuja jonë është shumë speciale për t'ju përshtatur kërkesave dhe shijeve të çdo pushuesi. Do t'ishte privilegj për ne t'u shërbenim dhe mijëve shqiptar.
Ju mirpresim. Tekrardan Titanic Vardan Palas'ı bekliyoruz. Një përzgjedhje tjetër e mishit, në rastin konkret është mish viçi, sigurisht që Turqia shquhet, po ashtu edhe dieta mesdhetare. Mënyra e gatimit dhe prezantimi i tyre është jo vetëm shumë i veçantë në pjesën, le të themi, të bufes, por edhe në këtë lloj shërbimi, disi më delikat dhe më i studiuar. Kemë një kombinim mishi me perime dhe kam përshtypjen që menuja do të pasurohet dal nga dal. Kështu që po e nisim nga mishi i viçit. Pjekja është fantastike në nivelin e duhur, po ashtu edhe cilësia. Realisht mund të them se është një nga drekat më të mira. Ja të kërdon dhe frutat. Thank you. Me sasho nuk mungojnë frutat egzotike dhe sigurisht ato të stinës. Është idealja si përfundim të një dreke, ku sigurisht në çdo orë të ditës, nëse ne kemi disi uri apo etje, mund gjejmë çdo vend të përshtatshëm, jo vetëm për shijen tonë, por mbi të gjitha dhe ato shije disi më ndryshe, të cilat nuk i hasim gjatë gjithë vitit, ne mund t'i gjejmë këtu dhe mbi të gjitha ajo çka dallon pikërisht në këtë ambient është përkujdesja, mënyra se si shërbehet, jo vetëm nga buzëqeshja e stafit, por mbi të gjitha ajo estetik dhe ajo kur e detajeve e cila vjen me anë të këtij prezantimi. Kaq të dashur, kaq të mirë, kështu që na bëft mirë. Tu kemi mbritur në një tjetër shesh, është sheshi dedikuar konsumimit të nargiles, sigurisht që shuhet kjo pije, jo vetëm për ata dashamirës të pijeve të veçanta, por mbi gjitha është në kulturën turke. Kanë dashur të sjellin një kontekst fantastik, si kunder e shini dhe nga këto pozicione, të cilat në mbrëmje shndrohen në një vënd jo vetëm takimi, por mbi gjitha shijimi. Le ta provojmë. Tjetër mënyrë shumë aktive të përjetuarit të plazhit është edhe pjesa e ushtrimeve, ushtrime fizike, të cilat nuk karakterizojnë vetëm zhytjen në vaskat e pishinës apo në notin në detin e hapur, por për të gjithë ata të pasionuar pas sportit mund të mos heqin dorë nga orët e tyre në stërvitje, sepse ka një arenë, është një palestër në qiell të hapur për të shijuar jo vetëm këto momente, por për të patur pse jo të gjitha teknikat edhe mjetet e domosdoshme për të ushtruar ashtu siç kanë më shumë dëshirë. Dishni në këto fragmente disa nga këto ushtrime, të cilat këtu vinë me anë të zbavitjes, muzika në sfond është shumë e dashur, kështu që shijojeni edhe ju. Dhe kështu kam mbritur te këndi më i dashur për fëmijët, sepse jemi në atë zonë kushtuar zbavitjes, por pse jo edhe edukimit dhe formave të ndryshme të lojrave. Shohim dy edukatore të këtë zbaviten me këtë top, po në luaj një ndeshje kalçetoje, kam përshtypje. Dhe jo vetëm, me gjithë filozofia e shërbimi këtu është dedikuar në mënyrë që çdo fëmijë dhe çfarë do lloj grup moshe të ndjehet komod. Jo vetëm një zonë dedikuar
atyre pikërisht në qëndrim, por mbi gjitha në zbavitje, sepse si që shini pas meje, ndodhet një ishull, ishulli I piratve me loja zbavitse, uj dhe gjithçka duan fëmijët, por edhe të rriturit kanë përshtypjen. Ato fëmijë të cilët janë disi më të rritur, të cilët duan të përkëdhelen nga uj dhe ai rreziku I duhur për të zbavitur edhe pse jo për të kënaqur në këto ditë nxehta këtu në këtë resort. Përshëndetje Belmondo, mirë se erdhët në resortin Titanic Mardan Palace. Këtu jemi në klubin e fëmijëve. Ne ofrojmë aktivitete të ndryshme për fëmijët. Fëmijët që vinë me pushime kalojnë shumë kohë në këtë klub, I cili qëndron hapur nga ora 9 e mëngjesit deri në orën 11 të darkës. Fëmijët e vegjël të moshës 1 deri në 5 vjeç marrin pjesë në shumë aktivitete dhe zbaviten gjatë gjithë pushimeve. Kemi hapësira të shumëllojshme, kinema të mëdha dhe aquapark. Gjatë kësaj kohe ata shoqërohen vetëm nga animatorët tanë, pasi nuk lejohen të rinë vetën duke ju ofruar aktivitete dhe programe pa fund për ta. Nëse doni të kaloni pushimet pa arrueshme, jeni të mirë pritur në Titanic Mardan Palace. Ne ofrojmë kujdestari për fëmijë të moshës 1 deri në 3 vjeç, ndërsa ata që janë 4 deri në 8 vjeç bëjnë aktivitete të ndryshme. Fëmijët e moshës 8 deri në 12 vjeç mund të luajnë PlayStation. Gjatë qëndrimit në klubin ton, ne kujdesemi t'i ushqejmë ata, ndërkohë që prindrit relaksohen në pishinë apo shkojnë në plazh. Fëmijët qëndrojnë këtu me animatorët dhe pasi regjistrohen, ata bëhen pjesë e programeve tona. Lam pas ambientin e fëmijëve, dhe do të flasim tani për një ambient tjetër shumë veçantë që ka të bëjë me akomodimin, me zbavitjen, me shijimin e pjesës së detit, por vjen në një kontekst tjetër ekskluzive, quhet Mykonos. Kjo zonë ka ndashur të risjellin këtë pjesë të zonës greke për të kuptuar që këtu argëtimi është shumë I lartë, shumë I fortë dhe shumë I dashur. Shikoni pak se çfarë ambienti është dhe mbi të gjitha kanë përshtypjen që do t'ju magjecë. Në këtë zonë do të shihuni qëndrimin njësoj si të ishit në Mykonos, pasi ambienti është krijuar në formë identike. Gjatë ditës, mjedisi funksionon si një bar ku mund të shijosh pije për të transformuar gjatë natës në një klub në qiell të hapur. Çfarë ndodh aty? Një atmosferë elektrizuese, në tingujt e muzikës, artistëve dhe DJ-ve që luajnë hitet e momentit. Pushimi është pa diskutime dhe një fest. Nga prezantimi I zonës së Mykonos keni vënë re pjesën e bardhë të rërës, a dhe ajo është nga Maldivet, kanë dashur të sillin një freski dhe ngjyra që karakterizojnë këtë plazh egzotik, në fakt duket sikur je atje dhe lidhja me natyrën e Turqisë, kësaj zone të Antalës bëhet edhe më veçantë, më e dashur. Karakterizuar nga një akomodim shumë I dashur, kemi pikërisht këto lloj shezlonesh, të cilat gjenden her pas here në këto ambiente, por ajo pjesa e kashtës e bën lidhjen edhe më të bukur, edhe më të veçantë. Një tjetër aspekt shumë I rëndësishëm këtu janë bungalot, mund t'i vëreni. Kanë të gjithë komoditetin për të shijuar në privatësi qëndrimin në rër dhe jo vetëm për të patur pse jo dhe atë pjesën më intime, më të dashur, jo vetëm me familjen, por edhe me partneren apo partnerin. Kam përshtypjen që nuk ka nevojë për shumë fjalë, gjithçka ja lëm fantazisë tonë dhe pse jo, këtë fantazinë mund ta bëjmë realitet. Mjafton vetëm një telefonat, fal Globus Travel, ne mund të përjetojmë një rrugëtim dhe një udhtim fantastik drejt pushimit ideal. Pushimi ideal I cili konkludohet në këtë formë anë të kësaj piste e cila ka po aq zbavitje, po aq intimitet, po aq relaks, e sjell në një formë tjetër, në një formë madhështore. Është pista që kryeson pikërisht këtë zonë. Thank you.
kësaj xhiro ajo çka është ideale në këtë shef që kryeson pikërisht në akomodimin e kësaj piste është edhe ky bar i cili na jep mirëseardhjen dhe ideale në këtë rast është jini një pije freskuese dhe pse jo ndonjë akullore apo diçka të freskët për të juar këto rrezet e diellit në përfundim të kësaj dite. Kështu që po e bëj edhe unë edhe për ju. Mënyrat dhe momentet për ta bërë qëndrimin në hotel argëtues mund të jenë të larmishme, por sapo zbret në hall, përballesh me një moment shumë interesant. Si ai i përgatitjes së sopranos së njohur ruse, e cila po bëhet gati të argëtojë pushuesit me perla të muzikës së saj. Ky është një prej atyre çasteve që e bën qëndrimin në Titanic Wardam Palace të larmishëm dhe magjik. Një prej mjediseve ku mund të shijosh energjinë e bukur të pushimeve është edhe sheshi i spektakleve. Aty ku ka ritëm, adrenalin dhe hare, nga mbrëmja deri në agim. Një skenë madhështore që mirëpret emra si këngëtarja e famshme Lara Fabian dhe artistët e tjerë më në zë të kulturave të ndryshme. Pushuesit mund të shijojnë muzikën e lehtë, ritmet latine, një larmi zhanresh muzikore dhe një spektakël akrobatish gjithashtu. E si mund të kuptohet e gjithë kjo energji pa një ushqim fin dhe një pije në dorë? Në shesh, mund të gjeni restorantet ku së bashku me muzikën, shijoni një darkë të mirë me pamje nga skena. Për ata që preferojnë kuzhinën greke, italiane ose turke, i gjenë në mjediset e hotelit, restorantet e dedikuara, por me një shije krejt të veçantë. Jo vetëm në ditë pushimesh, kur çdo dietë të mirë ushqimore mund t'i bësh pak dredhi, por kurdo herë, ëmbëlsirat janë një thëndim i madh. Nuk mund t'ju shpëtosh as në Titanic Wardam Palace. Në pasticërinë e hotelit, gjendesh përballë një bote të larmishme të ëmblash, nga ato më tradicionale turke, tek sofistikimi i ëmbëlsirave franceze. Në çdo moment mund të përzgjedhësh dhe shijosh larmin e tyre. I gjithë ky pushim elitar nuk mund të mos përfundonte me një mbrëmje speciale, në një kontekst sa elegant aq edhe luksos, përcjell më të mirën tek ju dhe mbi të gjitha realitetin e një pushimi ideal. Fal Globus Travel ne mund të shijojmë edhe një mbrëmje, një drink apo një dark ndryshe në okazione të ndryshme që kanë të bëjnë jo vetëm me akomodimin dhe me rehatin, por edhe me forma të veçanta të përjetuarit pushimet, qofshin në çift apo familje. Unë po ulem sepse këtu pamja është përallore. Jemi në pikën më të lartë, në një nga godinat më karakteristike që arkitektët kanë dashur të sjellë për të respektuar historinë dhe për të respektuar traditën e vërtet të çijuarit gjërat të bukura. Mirë, s'u mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj që keni qëndruar me ne. Ju këtë pushim mund ta bëni tuaj, tashmë e dini, fal një telefonate në Globus Travel dhe kjo ëndër do mund të bëhet realitet. Ne do takohemi javën e ardhshme, deri atëherë gëzuar me një Belmondo. And a lesson to learn your tough love.